Sherif, po tenton të arratiset përsëri? Jo, jo. Ai u largua nga asfalti në mes të natës dhe më kërkoi leje të vinte këtu. Vetëm po përpiqet ta bëjë kthesën mirë. Jo, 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 jo! Ah, pse? Kthesa të përkryera në çdo garë ku kam marrë pjesë. Ky nuk është asfalt, bir. Ky është dhe. Po si jo? E çfarë do? Ke ardhur për kritika? Nuk ke tre palë frena, prandaj duhet përpiqesh shumë, të çlirohesh plotësisht. Pastaj mblidhi të gjitha forcat. Po u sforcove shumë, do fluturosh te kaktuset. Ktheu në të djathtë për nga e majta. Ah! Ktheu në të djathtë për nga e majta. Gjeje çfarë? U përpoqa. E di çfarë? Ndodhi një çmenduri e paparë. Shkova në të djathtë. Nëse vazhdon të flasësh me vete, të tjerë do të marrin për të çmendur. Faleminderit për këshillën. Çfarë? Nuk e kisha me ty.